që ta kuptojnë pak qytetarë. Vrasja me paramendim në bazë të kodit penal, neni 78 paragrafi 1, dënohet nga 15 vjet deri në 25 vjet me burg. Heqje lirie. Në vitin 2007, gjykata i ka dhënë dënim maksimal, 24 vjet. Dhe ka përfituar me gjykim shkurtuar 16 vjet. Po, e qartë. Pra, gjykimi i shkurtuar është dispozit procedurale e parashikuar nga ligji, që kur i pandojhëri pranon fajsin dhe pranon gjykimin e shkurtuar, ulet 1/3 e dënimit. Nuk është avantaj, nuk është favor i paligjshëm, është procedur ligjore dhe është dënim maksimal. Ky i pandehur në 2007... Kjo përsa, dakor, zotis pa ju, një moment vetëm. Kjo përsa i përket dënimit të parë, po e tha e një pastaj, ngriti disa pikë pyetje për të dytën. Pra sa unë do ngri problematikat që ekzistojnë. Oke. Kush është problemi sot? Sepse ne i kemi lënë një diapazon shumë të gjerë dhe abuzimit. Këtu duhet dalë. Tani, nga një dispozit, pra një vrasje, e cila i jep mundësi gjykatës të dënojë nga 15 deri 25 vjet. Ndonëse i jep, pra, gjykata dhe po të jep të 15, prap do ishte brenda ligjit. Duke aplikuar të shkurtuarin mund të shkonte në 10 vjet. Duke aplikuar paraburgimin që i hiqeshin ditët shkonte në 7 vjet. Duke aplikuar edhe lirimin para kohe me kusht mund të shkonte në 6 vjet dhe ishte prap brenda ligjit. Tani, pyetja që ngrihun është problemi i sistemit apo politik apo i sistemit drejtësisë? Është problemi legjislacionit apo i zbatimit të legjislacionit? Po të më pyesni mua. Ku e shikoni ju? Po, pikërisht. Ku e shikoni problemin? Unë shikoj të dyja. Unë e shikoj të dyja sepse nuk mund të lësh kaq hapësirë të gjërë subjektive për gjykatën që t'i jepet mundësia për të aplikuar një dëshkim penal. Se çfarë ndodh? A mundet që një vrasës i cili merr një dënim maksimal 24 vjet në 2007, në sot është lirë, se jemi 2023-in. Tani, janë përdorur të gjithë procedurat ligjore dhe sot e ke të lirë këtë person. Këtë legjislacion, kush e miraton? E miraton gjykata, apo parlamenti që votohet nga ministri, nga deputetët, nga partit? Pra, kemi një kod penal i cili votohet nga kjo klasë politike. Është problemi politik, është problemi ligjor, apo është problemi sistem. Dakor, pra, dhe kodi fundit penal, diku tek para 2 vite është ndryshuar dhe është ashpërsuar masa e dënimit për rastet të tila? Kodi penal është ndryshuar 12 herë, jo 2 herë. Po, jo, para 2 vite është, sa herë ka një ministër drejtësie, po themi bëhet nga një ndryshim? Sa herë ka një ministër, po, edhe i quajnë si sukses ndryshimin. Tani,